Unë kam dëgjuar mandin me Billie Jean të një intervjisë që ju po, i keni bërë. Po, dhe mandi do na këndoj. Dhe mandi do këndoj. Dhe absolutisht duhet ta them këtë që mandi ka një zë fantastik. Që kur kam dëgjuar vërtet, kur kam dëgjuar. Do ta dëgjoni dhe zërin e mandi në pjesën e dytë të emisionit. Po. Sardi lutem. Okej, okay, dëgjojmë Sardi Strugaj dhe më pas kalojmë një aftësi shumë shkurtë në universitaria te Hana. Për të vazhduar me këtë bisedë kaqëndshme. Shumë e kisha qef pa para se dur me heq. Dhe një moment ajo vjenë më dhret, u pëm bashku ndonë shumë shpejt. S'kisha kohun me dorë sa kisha desht, hatër mbone se kom pa, po e kom men. Po për zitën që ta shoh, po nuk po vjen te ana. Faleminderit.